Ju përshëndes gjithëve. Mbrëm bëra një video për sa i përket gjilpërave, pra atyre që nuk i themi dot emrin, dhe shumë prej jush më kanë shkruar bile disa dhe janë shqetësuar sepse kanë bërë gjilpëra do vaksina, dhe doja që të lija një video më të detajuar këtu në këtë që po ju them tani. Është mirë që ta shkarkoni video sepse nuk e dini nëse do ta lën apo jo, por dëgjojeni me vëmendje sepse na quajnë konspiracionist. Por ky që do t'ju them unë tani është një informacion i vërtet dhe do ta gjeni dhe ju vet. Dëgjojeni me vëmendje. Kush është rastisht nëse nuk e keni bërë ende, lidhuni me këtë faqe që shihemi sërish dhe faleminderit që jemi përbashkë. Mbrëm kisha bërë një video që gjykata e lartë e Torinos ka ndëshkuar Ministrinë e Shëndetësisë italiane, pra e ka dënuar për shkak të këtyre gjilpërave që me vaksinë që i thuhet që nuk kanë qenë të sigurt për zgjedhjen e tyre dhe për gjilpërat e mbar botës. Pra, përveç se nuk e kanë kontrolluar, po kanë zgjedhur ato që të padëshirueshmet që krijojnë probleme në trupin e njeriut. Dhe tani, të gjithë njerëzit tani janë ata që kanë probleme, janë po lëvizin, sepse me anë të avokatëve mund të marrin edhe shpërblime, dëm shpërblime. Dhe kjo vlen për ata që kanë probleme përsëris dhe një. Për shembull, unë kam një shokun tim që ai që kur bëri 3 nga ato, ai që kur bëri 3 gjilpëra është në fjalë ka humbur imuniteti, nuk e ka mësim më përpara dhe është i detyruar që të marrë disa ilaçe, okay, për tërë jetën. Dhe i dërgova atë mesazhin dhe prap edhe pse i dërgova, edhe pse atëre kur ai bëri i thash mos e bëj, mos i bëj. Por unë jam në punë, tha, lere punë, i thash një muaj. Nuk më dëgjoj. Nuk më dëgjoj dhe prap në fund fare kur i thash që i thash, kam probleme, kam probleme, imuniteti fakt u dobësua, është dobësuar akoma më shumë, nuk ecën dot mirë tani, ka disa probleme, sepse filloi dhe shqetësime dhe të tjera pastaj. Pra, ai duhet marrë insulinën për tërë jetën. Dhe problemi tjetër është që ai prap nuk e kupton edhe tani që i dërgova atë që ka bërë gjykata e lartë e Torinos. Është merr se si mund të manipulohet mendja e njeriut. Nuk e di se çfarë hedhin, nuk e di se çfarë bëjnë. Sinqerisht po ja u them. Pra ky shoku ende sot prap thot mose, je në vetë ti më, i thash. Të dërgova thash këtë e thot gjykata e lartë, dënon Ministrinë e Shëndetësisë, sepse ka shumë njerëz që janë me probleme, disa edhe kanë vdekur nga infarkte, vdesin akoma çdo ditë. Pikërisht sepse ka krijuar probleme të rënda në trupin e njeriut. Tani do t'ju tregoj diçka që është vërtet thelbësore. Ndaj ju thash që është mirë që ta shkarkoni këtë video sepse nuk e di nëse se mund të thonë që hiqe videon ose mund të më thonë që mund ta klasifikojnë si të kuqe. Dëgjojeni. Në vitin vitin 2015 është bërë një konferencë. Ç'është e vërteta, ky zotëria që është një profesor që quhet Ido Bashalet. Shkruajeni. Ido, po flitet Ido Bashalet. Bashashën bëheni CH. Dhe shikoni këtë profesori se kush është dhe nga vjen ky profesor. Mjaft që ta kontrolloni ju, nuk dua që të them asgjë, nuk e kam me askënd, nuk është se unë dua vetëm të kuptoj se çfarë ndodh me mua, me ju, me të gjithë. Dua vetëm të kuptoj më drejtë që mori. Jetojmë në këtë botë. Pse duhet njëri që të më bëj mua gjilpër apo çfarë ti do trapi atij sepse kështu i pëlqen atij dhe të ndryshoj trupin tim dhe nuk e bën për veten e tij. Pse? Po thoshja, ky zotëria këtu, ky profesor në vitin 2015 ka bërë një konferencë. E gjeni këtë, ka bërë dhe konferenca tjera në vitin 2013, pa ajo viti 2015 është më detajuar. Dhe çfarë thot ky zotëria? Ky thot kemi shpikur thot nanoteknologji, nanorobota për të ndryshuar ADN-n dhe të ndryshuar trupin e njeriut. T'ja u them sërish? Kemi shpikur, nuk thot do të shpikim. Nanorobota që futen në trupin e njeriut dhe mund ndryshojnë ADN-n dhe të ndryshojnë sistemin imunitar të njeriut. Dhe doni të dini se sa të vegjël janë 50 nanometër. E disa janë 50 nanometër me 100 me floku, ndajeni në 2000 pjesë, jo për gjatësi, por një kokën e majs së flokut ndajeni 2000 herë dhe do gjeni, me fjalë ajo është një pjesës e vogël, 1/2000. Pra 50 nanometër kaq janë. Dhe dëgjoni se çfarë në një shiring të vetme ka 1000 milion nanometra.
me një fjalë nga këto nanorobotët, 1000. T'ja u them apo jo? Nuk ka nevojë t'ja u them më. Dhe dëgjoni se çfarë bën ky profesori. Thot futemi dhe me anë të të disa sistemeve, nuk dua të them disa tituj, disa emra, por me anë të disa vibrimeve, okay, frekuencave, ata mund t'i drejtojnë ku të duan. E drejtojnë në tru, e drejtojnë në zemër, e drejtojnë ku të duan edhe që të shërojë njeriu, thot ai, sepse e kanë shpikur për të shëruar njeriu. Por çuditërisht ky zotëria, ky profesori është i Pfizerit. Me një fjalë është drejtori, ka qenë drejtor dhe është profesor mjek në këtë shoqëri. Dhe ju e dini që e kujt është kjo shoqëri, e kujt shteti dhe kush është lobi që mban etj. Tani pak rëndësi ka këtu me fjalë që të zgjatem në këtë. Ai thotë që me anë të kompjuterit të frekuencave ne mund t'i drejtojmë ku të duam për të shëruar njeriu, sepse bëjnë për të shëruar, me një fjalë me këto nanorobotët, dhe shkojnë aty dhe ndryshojnë sistemin e qelizave. Pra ndikojnë në sistemin e qelizave, futen aty dhe sikur të prekin qelizat dhe fillojnë që dal nga dal i ndryshojnë sistemin, ndryshojnë mënyrën, ndryshojnë frekuencat e çdo qelize. Pra kjo bëhesh që në vitin 2015. Sot jemi në vitin 2026. Çfarë mund të ndodhë në trupin e njeriut nëse vendosin këto? Dhe a është e mundur që, sepse ju thash, na thonë në njerë që ne jemi konspiracionist. Unë jam konspiracionist dhe flasë për konspiracion. Ja ku e keni faktim. Ja ku e keni. Njeriu është i predispozuar që të jetoj në këtë planet ashtu si që ka krijuar natyra. Nuk ka nevojë njeriu. Sepse në qoftë se ti do t'i vendosësh kontingjentet të tjera e njeriut, ai do të ambientojë trupi dhe me kalimin e kohës do të jetë më keq. Pra duhet të mbijetojë njeriu me atë çka ai jeton, pra në këtë planet. Nëse do t'i vendosësh gjëra të tjera, pra njeriu e ka të nevojshme, të domosdoshme që të marrë, si thuhet, influencën, të marrë virale, të rri jashtë në natyrë, është i detyruar, sepse kështu është krijuar natyra dhe me dal nga dal e rregullon vetë natyra. Po ti nuk mund të thuash ti që unë e ndihmoj njeriu, nuk mund ta ndihmosh. Me një fjalë, ne shpikëm mjekësinë e avancuar, por mjekësia e avancuar u shpik për momente ekstreme. Nëse pret një këmbë, një dorë, nëse ndaloj zemra apo ku ta di unë, por jo për ta shkatëruar trupin e njeriut. Pra ata, thot ai, me anë të kompjuterit, ky mjeshtri, ky profesori, futet me anë të kompjuterit, vendos biles edhe në modalita wireless, thot ai, ne futemi me anë të kompjuterit dhe mund të ndryshojmë jo vetëm frekuencat, jo vetëm drejtimin, por edhe frekuencat. Pra drejtimin e nanorobotëve brenda trupit, brenda qelizave. Mund të ndryshojmë gjakun e njeriut, me fjalë të rrisim gjakun e ruazave të gjakut të kuqe, ose mund të rrisim ruazat e gjakut të bardha, ose mund të ndryshojmë me fjalë të rregullojmë qelizat nëse ka një sëmundje. Nëse keni vënë re, ka disa shumë të famshëm, të disa vendeve precize, që nuk sëmuren kurrë. Nuk kanë asnjë problem. E keni menduar njerë përse? Pikërisht pra, sepse kanë shpikur me kohë, që ti mund të jetosh sa, me fjalë në jetën ti që të jeton si të duash, dhe ata i rregullojnë me anë të nanorobotëve. Tani, nuk është se unë po them që duan të na vrasin. Dakord. Po mirë më drejt që e mori. Nëse atë, sepse është i shoqërisë që thash më përpara, nëse atë që ti vendose në trupat e të gjithëve me atë fajes, që duhet, nëse ti e vendose në trupat e të gjithëve dhe me kalimin e kohës është rritur në 18 deri 19%, jo 90, 19% vdekjet kardiovaskulare. Atëherë mund të ketë diçka në këtë, mund të ketë krijuar ndonjë problem në trupat e njerëzve dhe ato nanometrat apo këto robotat me nanoteknologji mund të vetë modifikohen
sepse janë robota, apo mund të modifikohen nga baza dhe të lëvizin nga baza me anë të frekuencave të 5G apo të celularve apo ku ta di unë, apo edhe të wireless në shtëpi. Ju çfarë mendimi keni? Ju thash, shkarkojeni, me një fjalë, dini një gjë, ata që jetojnë këtu në Itali, thash që kush ka probleme të shikoj këtë ligjin që ka dalë tani, dhe të tjerë që e kanë bërë, ka disa teknika që thuhet që mund edhe ta heqësh, nuk mund t'ja u them dot këtu, por i gjeni disa teknika, bile është dhe një shqiptar që i thotë që mund ta heqin në mënyrë natyrale. Megjithatë unë nuk mundem që të flas dot më shumë, kaq mund t'ju them, e di që për dikë këto duken si fantazi, por për disa janë të rëndësishme, bile disa thonë, po mirë thuaj deri në fund, nuk mund ta themi, mirë themi pak sa mos themi as hiç fare. Nuk e dim kuptoni apo jo. Ditë të mbarë dhe shkarkojeni siç ju thash. Dhe shpërndajeni këtë video. Ju përqafoj.